Përshën e ditë njerëz, u këtë inserisht me video tjetër. Let's go, kështë që vartojna. Këtër jena me një reaction. O dojtë konga që të ditë bluntit e rilit se këm gu. No, na ko e një, kështë që vazhdojna me njerë. Prit, mas pari, pjesa par dhe me thonë ku ja filloj. Unë pëlqej këgja shumë, këgja nice, këgja mirë njerëz me thonën. Pëlqej shumë, edhe ja. Okej, okay, nice, ke... Okej. Okay. Do me thonë njerëz, këka shumë nice, po më pëlqen pjesa e viz melodike, po më pëlqen edhe pjesa e... Te isha që i pas ka shumë nice, po on, blunti. Fuck really, bluntin edhe blunti shumë nice, shtu që edhe po më pëlqen edhe pjesa ku e kanë gjiru spotin, këka shumë nice, shumë e mirë. Dhe më thonë, edhe ja, yeah, let's go, vazhdojna. Mun është me për nëj brekta e syzan syzan. Mun është me për me mashari vizin kin. Mun është me për mu të flex të shen klin. Mun është me për të hin bon kjeso gjin. Ki të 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 kjeri me mashari. Dyrta që shoferi ilo bakshish. Kjo një hëtë lu. Okej, edhe pjesa bluntit shumë nice. Po me qenë që shaka janë ndërlidhë dhe mitë veti kështë pjesës në pjesë. Po të me thonë këta dy s'ka fjallë. Do me thonë me marë me bu një kategorizim të muzikave ty në. Do me thonë nuk ka që mëj me thonë, nuk ka që ka në i kongë të keqe. Po nuk ka që ka në i kongë të keqe edhe ja. Yeah. Okej. Okay. Yeah, shumë nice, po pëlqen edhe pjesa flowit e beatës të bluntit. Dhe thënë edhe miksimi, po pëlqen që që kanë botë sa në vene. Tërë ma mushtasim, let na i nëmbrojnë tingujt molit. Da i thonë dance, hall unë i thonë raga. Danda da danda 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 da. Da i thonë dance, hall unë i thonë raga. Danda da danda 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 da. Nona, nona, ja hajde te baba, baba. Dhe thonë shumë nice show, dhe më që i konga. Në ekstreme mirë. Dhe thonë një vlerësim që se jepi pe njështë dhe një vetë. Atëherë është dhe, se gjithysh dhe i stashti. Tërë se di masanej, nëse më hagoja, masanej që ka me ndohë, po, po dhe i stashti shumë nice. Shumë apunë. Nona, nona, baba, baba, shkëtë të nona. Nona, da shtin tane nuk e du ma. Shkëtë të nona, nona, da hajtë të baba, baba, shkëtë të nona. Nona, da shtin tane nuk e du ma. Të dhe mbarë, kjo zingjiri e më ajsh. Filtra mbarë, se një hatë, kjo zingjira të moj slajt. Fendi shalë, ku që sakë, se dhe pse është shumë hatë. Jena në vibe, tropikalë, syza syse sy të ajtë. Aja nasty, e di foj, jam u prish. Vesh të flex, rejnë, kjo e din që am dhe shit. Aja... Blundi, me ma blundi. Shumë fërta. Blundi shumë... Shumë fërta, ha? Blundi shumë... Shumë është një qarë, blundi... Blundi është shumë e fort njerës, shumë e legin, shumë, unë përgjen, dhe më thonë, dhe me marë një, me kategorizu një muzikë tina, dhe më thonë, asë një nuk e ka hiq të kjeqe, dhe më thonë, asë blundi, asë rili, si kongë të mamët me, si tashti, i kanë shumë të forta, gjësë të cila e ka super mega hit, i kanë edhe që ngohen, halja ngohen. Yeah.
shumë të fuqishëm, kështu që njerëz vazhdojnë me pahu ko, vazhdojnë me sfotin. Që e vesho pink, she call me daddy, zemrë dhe me buni pink. Do i thonë nga sol, unë i thonë raga, danda da danda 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 da. Do i thonë nga sol, unë i thonë raga, danda da danda danda danda. Shka këtë nana, nana, ja hajde të baba, baba. Shka këtë nana, nana, da shtin tane nuk e duho. Shka këtë nana, nana, ja hajde të baba, baba. Shka këtë nana, nana, da shtin tane nuk e duho. Ok, u kri konga, qka që kene. Njerës ta shti me jep konga ke shumë e mirë. Dhe me thonë ke flowi, bita, vija melodike, ke pat shumë sene, shumë gërshetim, i me thonë në të video. Pat për pat Dhe gjysh pat qa me dhonë që në qatë video, në qëtë klip, do me thonë pat, dhe gjysh pat qka njerës. Edhe, do me thonë edhe spotin ku e kam buke shumë nice, do me thonë në pëlqej edhe pjesën e spotit, që, jep, homoliku, gjithmonë në kam pas originalitet në spote edhe në kong, këta dy. Pra njerës ka që kjevi kjo video për sëtë, mësë rënë e bo like, subscribe, share video, a shi video tjera, peace out.